Nuk është e pazakontë të zjohën edhe të ndiheni sikur fytyrat e trupit juaj janë pak të fryra. Miliona persona përjetojnë fryrjes e syve në mëngjes, rregullisht dhe shpesh kthehen në normale me kalimin e ditës. Por kur janë ata kapakët e fryrë, vetëm një problem i gjumit dhe kur janë shkak për shqetësinë të madh, njohja e ndryshimit është më të vërtetë e rëndësishme kur bëhet fjalë për mirëqenien tuaj dhe veçanërisht shëndetin e veshkave tuaja. Ka disa gjëra që mund të shkaktojnë fryrjen e syve tuaj, përfshirë gjenetikën, pirjen e duhanit, alergjitë, mungesën e gjumit dhe mbajtjen e lëngjeve, veçanërisht nëse konsumoni rregullisht një dietë të pasur me kripë, lëndët rreth syve tuaj janë të ndjeshëm dhe mund të reagojnë në mënyrë dramatike ndaj ndryshimeve në trupin tuaj. Sidoqoftë, një problem i madh mjekësor mund të jetë i fshehur nëse nuk jeni të kujdesshëm. Rezulton se syt tuaj të fryrë mund të jenë një shenjë hershme së mundjes së veshkave, e cila ndodh kur këto organe nuk janë në gjendje të filtrojnë dhe azgjësojnë siç duhet produktet e mbeturinave. Kur veshkat nuk janë në gjendje të funksionojnë mirë, aftësia e tyre për të mbajtur procesin e filtrimit zvogëlohet, për shkak të së cilës proteina fillon të rrjedhë përmes urinës në vend që ta ruajë atë në trup.